Qyteti i Durrësit është përmbytur sërish këtë të premte teksa qytetarët durrësak ende nuk janë rimëkëmbur nga dëmet e shkaktuara nga përmbytjet masive të muajit janar. Kanë mjaftuar vetëm 30 minuta shi që rrugët e qytetit bregdetar të mbulohen nga uji. Më problematike situata paraqitet në rrugët pranë stadiumit Niko Dovana dhe drejtorisë rajonale të policisë. Niveli i ujit arriti disa centimetra, duke vështirësuar kalimin e këmbësorëve dhe automjeteve. Ndërkohë janë regjistruar edhe rrëshqitje të dherave nga kodra në Currila, duke bllokuar njërin korsi të rrugës. Shkak i përmbytjeve është mungesa kanalizimeve dhe mos pastrimit të kanaleve të mëdha në zonën e Kënetës, duke bërë që uji të mos të rriqet në kohë nga rruga. Kjo situatë tregon qartë se Bashkia e Durrësit nuk ka marrë masa konkrete për të parandaluar rrezikun e përsëritjes së përmbytjeve të muajit janar, ku rreth 4000 banesa u përmbytën, ndërsa qindra familje u evakuan për shkak të rrezikut, ku u shënua edhe një viktimë. Ndërkohë rreshtet intensive të shiut që përfshin vendin tonë kanë shkaktuar përmbytje edhe në qytetin e Himarës. Si pasojë e rritjes së nivelit të ujit, përroji që kalon përmes qytetit ka dalë nga shtrati duke përmbytur rrugët dhe lagjet. Uji ka depërtuar edhe në ambientet e brendshme të komisariatit të Himarës, duke shkaktuar përmbytje. Autoritetet vendore u bëjnë thirrje qytetarëve të Himarës që të shmangin çdo lëvizje që nuk është e domosdoshme me automjet apo me këmbë dhe të qëndrojnë në mjedise të sigurta derisa kushtet e motit të përmirësohen.